Zotë kryeministër, faleminderit që gjetët kohën këto ditë të mbushur me aktivitete si në Kosovë, por edhe jashtë Kosovës. Pyetja e parë në fakt është ajo që në media është folur shumë, janë hedhur shumë teza, shumë hipoteza, janë thënë shumë gjëra lidhur me samitin e Berlinit. Çfarë ndodhi aty brenda realisht? Faleminderit që keni ardhur për intervistë në Prishtinë. Ka raste që edhe vi atje në Tiranë, kam dëshirë të jem pra me bashkëqytetarët edhe të kem mundësinë pra me i shpjegu plot procesi këtu në Kosovë. Samiti i Berlinit për mua ka qenë një sukses i madh, jashtëzakonshëm. Mendoj se është ndër gjërat më të mira që kanë mujtë me ndodhë, për faktin se për një kohë dialogu ka qenë në përgjithësi të zonës Mogherini, e cila e ka deviju këtë dialog nga qëllimi i dialogut arritja e marrëveshjes për njohje në mes të Serbisë dhe Kosovës, njohje reciproke në kufi ekzistues, në parime të ditura të njohjes reciproke, e ka deviju në një diskutim qoftë dhe publik, pra për territore, për kufi, që do të rrezikonte Kosovën, njëkohësisht do të mundte me nxjerrë Kosovën nga vendimi GND-s, që ka të ndërkombëtare drejtësisë, dhe kësaj do të ishte një humbje parikthyer ndonjëherë në planin e drejtës ndërkombëtare për vendin tonë, për Kosovën. Fakti se ka ndodhur samiti i Berlinit dhe çështjen Kosovë-Serbi e kanë marrë në kompetencë pra udhëheqësit më të fuqishëm evropian, në këtë rast kancelarja Merkel dhe presidenti Macron. Kjo është një lehtësim për mua dhe për plot prej nesh që kemi qenë të friksuar se do të na ndodhë një befashi e keqe me një marrëveshje për territorë. U fol lidhur me një debat që kemi pasur me kryeministrin Edi Rama. Si është e vërtetë atij debati? Edi është vllai imi, ashtu që janë motra dhe vëllezërt mi gjithë shqiptarët, të majtët djathtë, edhe në këtë summit, pra fokusimi kryesisht e marrëdhënia Kosovë-Serbi, edhe çdo diskutim ishte ballafaqim i argumenteve të Kosovës me të Serbisë. Që në kupton që kërkesa e kancelares Merkel edhe presidentit Macron për të pezulluar takshën si lehtësim, si gest për të ndodhur një klimë më e mirë mes Kosovës dhe Serbisë në prezencë të udhëheqjes serbe, për mua ishte e papranueshme, sepse unë pranoj që një kusht të Beogradit zyrtar për dialog nga një popull që është viktim, për shembull kam shkuar në Berlin 27 prill ka qenë përvjetori i masakrës Mejës, prej aty kam shkuar në Berlin, edhe këto ju kam shpjeguar kancelares Merkel dhe presidenti Macron, edhe në prezencë të udhëheqësve serb. Do të ishte logjikshme që qëndrimi, nëse jo tjetër, presidenti tha që edhe kryeministri Rama të jetë një indiferencë, ose një qëndrimi thjesht dialog pa kushte. Haradinaj ka drejt kaq. Pse? Kur është një diskutim në mes të Kosovës dhe Serbisë, po kuptohet me kërkesën e udhëheqësve të respektuar për diçka që ishte kërkesë e Serbisë, pse dy udhëheqësit shqiptar duhet me pas tolerancë. Këtë e kam shpjeguar për shkak se kjo ndodhen Tarmen, edhe më pare ishte dikun tjetër. Unë nuk e gjykoj si të gabuar ndoshta çastin e tyre në ndonjë arsye ose se ata kanë thonë që duhet të shprehësh konsiderate, ku diun. Por unë nuk muj me e mbrojt të drejtën e Kosovës kur ke humbje të energjive. Ma mirë është me qenë blokna shqiptarët, me thonë, kur të qoftë? Kjo është qëndrimi janë. Në qoftë dhe i kesh nëherë, por na do të kemi qëndrim unik. Edhe këto e kam shpjegu, jo për dëshirën që me kriju e kësi debatesh e këto tjera, po është e vërtet. Edhe këto e kam shpjegu. Po, pati një, lehtim përpara se të nisë samiti, a patët një takim mes jush, presidentit Thaçi dhe kryeministrit Edi Rama, në pjesën, në diskutimet zyrtare, në diskutimet formale, të tryezës, unë s'kam vrejtje në diskutimet e presidentit Thaçi apo të kryeministrit Rama. Në këtë pjesën e bisedës, që ishte në mes dy tyre tryezave, pa e ishë ma e rëndësishme, se aty u përgatit ke vendimin që do të pason. Për këtë pjesën flash, kem pas një shpërputje, është e vërtet, nuk mendoj që duhet me
si me thonë, mos me guxu na, me paraqit një të vërtet tillë para qytetarëve tonë, para bashkamësve tonë, ku do që janë. Jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, edhe gjëtiu. Për qenë transparent nëse mundet, sepse ajo është një bisedë, një takim juaj. Realisht, çfarë ju ka thënë kryeministri Edi Rama, çfarë keni thënë ju atij pasi ka pasur në media kanë qarkulluar dhe batuta që keni shkëmbyer ju? Siç tani ato edhe na mujë me gjithmonë brenda kufive të lejuar. Unë ajo që është shumë e rëndësishme ta themi është se unë jam detyruar pra kam pas një pozicion të rëndë me mbrojt. I rëndë, i vështirë. Keni vetëm? Po, në këtë pjesën e që flasë të diskutimeve, në mes dy tryezhave që ka gjatë mbi një orë, ka qenë pozicion shumë i vështirë i imi, edhe kam qenë i vetëm, krejtësisht i vetëm, në çështjen e mos pezullimit të tarifës. Edhe nuk kam pas disponim pastaj pas presioneve që të bojnë ndërkombëtarët e gjithë aty, edhe këtyre mi do përgjigje. Do ta kuptojmë ta se është tepër, domethënë edhe unë jam njeri, edhe unë kam do drejta, edhe unë përfaqësoj diçka. Do të bëhet një kujdes, një respekt. Megjithatë unë nuk kam bërë ndaj gabim, po besoj. Fakti që e kam shpjeguar këtë gjendje nuk ka qenë vetëm me dëshmu kush sa, por është e po ashtu me sqaru që nuk duron dikush ashtu. Duhet me bë kujdes. Nëse unë atje alkuni eshtrat, njerëzve që janë në për vend varrezha, do të më respektu atëherë. Se unë kam një zorë që nuk po e heki, nuk po e pezulloj taksën. A komunikuat më pas me kryeministin Rama? Po, kem pas komunikim. U sqarua besoja ju i thatë? Jo, na kem pas komunikime, kemi komunikime, do të kemi është diçka. A nuk ndikon ajo gjë në marrëdhënien e kryeministit Kosovës me Shqipërisë? Për mua Jo Edi Rama me Ramush Haradinaj, por kryeministri i Kosovës me kryeministri i Shqipërisë gjithë jetën time, për çdo shqiptar, si të Kosovës, si çdo kund do të jetë i respektuar. Po qëndrimi në tema të interesit nacional është drejtë e secilit prej nesh. Qoftë jo vetëm e kryeministit të Kosovës, po edhe një qytetar i thjeshtë në Shqipëri ka drejtë me pas qëndrim në temë. A është ai i progonatit, a është i thethit. A është i freskës, në anën tjetër ai i divrës, ai i këteja, të gjithë na kemi drejtë qëndrim në tema. Duhet na lejohet, pra jemi njerëz të lirë, na nuk jemi pra, edhe unë si Kosovë kam dëshirë që kur mos me i lëndu marrëdhëniet mes bashkëmbasve tanë, se këto janë marrëdhënie shumë të mira, edhe duhet me i forcua, duhet me zhvillu, na duhet punojmë ndër vete, por nuk mbegon kur është interesi nacional, mos me thonë, duhet të do ta themi çdo herë pa marrë parasysh. Është dikush kryeministër, ministër, president, ky apo ai. Zoti kryeministër, cili ishte qëndrimi në ato bisede që u patët i kancelares Merkel dhe president Macron lidhur me taksën? Pasi për taksën ato kanë kërku një kontribut për i palës Kosovës, një ndihmë që të pezullohet taksa për një kohë caktuar, që të ndodhë një dialog më i relaksuar, këto kanë kërku. Këto unë nuk kam mujt me bë, se s'kam si me bë. Se kjo është edhe kushti i Serbisë. Dhe nuk muj me franu kushte prej Serbisë, si vend viktim, ata po i mohojnë tani edhe krimet që i kanë bë. Pra nuk guxoj me u kthye në këtë drejtim. Kur është Serbia gati me ne pa kushte ne jemi. Po kushte me na vendos Serbia për dialog nuk mundet. Po lidhur me tezën e korrigjimit të kufive, çfarë thanë dy liderët më të mëdhenj të Evropës? Është si që fakti se ju ka marrë të procesi, zonës Mogherini, është mjafton. Pra vetëm ju ka heka shaj, ajo nuk e ka ndorë këtë proces, nuk ndohë ku gjotë ajo, ajo tash është në shkumje, procesi ka kalu në kompetencë, ose ta them në përgjësi të dyshës, kancelarja Merkel dhe presidenti Macron. Kjo është shpëtim për ne, pra kjo është garantë që s'do të befashohet me në një propozim marrëveshje të gabuar. Si e shpjegoni këtë? Pastaj ka dhe qëndrimet veç secili. Gjermania ka qenë konsistente e qëndrueshme çdo herë dhe s'ka ndryshim, po kanë qenë në lider rajonal që shumë nga mundësitë e destabilizimit të rajonit në rast se nuk respektohen kufit. Si e shpjegoni të ndryshim qëndrimit të profesuesit lartë Mogherini? Sipas ju çfarë mund të ndodhur që nga nisja? Unë kam pas një shpërputje, nuk jam pajtu me mënyrën si ka shku procesi i dialogut në nuheqen e saj, dhe këto e kam thënë çdo herë dhe kam kërkuar realisht një situatë të re, qoftë një konferencë, një summit,
që edhe ndodhi, jam shumë i kënaqur që i është hek procesi, pra dialogu zonës Mogherini që ka kaluar këto kompetenca kaq serioze, pa tani as kaq serioze që mbajnë përgjegjësi direkte. Edhe mendoj që kjo është mirë që ka ndodhur. Por prap, edhe ju vetë nuk dini ta shpjegoni pse ndryshoi kjo qasje. Edhe tash nuk është atë siç ka dëshime të bazuara se është folur për skenarin e ndarjes së Kosovës, si formë kompenzimit politike territoriale tjetër material të Serbisë për njëoje, në shkëmbim të njëojes. Edhe kjo do të ishte një përullësie pa pame, do të ishin përullën përjetësisht. Çdo brez i yni, në çdo marrëveshje paqe ka humbë territor. Pse me vazhdu ma tutje praktika e njëjtë? Pse s'duhet më ndalë njëherë? Pse na gjithë duhet me kon të përullur? Se çdo herë kemi dhanë ose atë ose këte. Ka ndryshu, na me që atë jemi, unë i takoj, me që atë, falni, unë s'mund të krahasoj me Ademi Asharin për sakrificën e tij, po i takoj ti brezi, pse unë duhet me kon kokullur prap. Nëse kam qenë gjendje me qëndru përballë me Miloševićit, përballë gjithë asaj që maqinerie, gjithë ato, nëse jem vrarë me familje, nëse më ka ndodhur gjithë ajo, nëse gjyshma jonë jem detyru me ikë, me ardhë të ju atje, faleminderit për kujdesin, po pse tani unë duhet me jetu kokullur prap, pse duhet me pranu kushte dhe pse duhet me dhënë territor. Në është e pa shpjegueshme kjo. E kuptoj, po si është në atë le të themi vështrimin që ju bëni, si e shikoni të mundur arritjen e një marrëveshje Kosovë-Serbi? Si mund të arrihet? Shumë thjesht. Ne duhet me vazhdu me forcu veten. E kemi dikur arsyeja pse është mendu se ne do të jemi shumë varur nga Serbia, është se sovraniteti ynë është bartë në tavolinë e dialogut. Këtë vendimet e maja të nacionale kanë qenë bartë në atje. Nga momenti që të vëhon me strategji, ja kom hek tavolinës dialogut, atë që ka qenë sovrane për Kosovën, vendime sovrane, i kom marrë, i kom prunë Prishtinë, e kom lënë tavolinë e tyre thatë, temat e interesit nacional, vendimet e mëdha nacionale, karakterit nacional, i kem kthyer në Prishtinë, si rasti i ushtrisë, dhe tema tjera, atëherë kjo është njohja. Sa ma shumë që ti e përmbyll formësimin tanë si shtet, ka me shku Serbia pat njoftë. E nuk ka njoftë se ka shpresu që do t'jesh i dështum, ka shpresu që ti do t'a luç, ka shpresu që ti në tavolin të negociatave do t'i bartish këtë vendime tua nacionale, dhe ajo do t'ka hisën vendime. Nga momenti që Serbia s'po ka hisë, as për trepçën, as për ekonomin, as për ushtrinë, as për kurrë tjetër në Kosovë. Ajo, atë s'ka ka shkon, ka me të njoftë. Jeni bindur që ka për ta njohur, sepse deri tani ka bërë një rezistencë fort. Ka bërë një rezistencë fort, që na si kem kryer punën tona. Po Kosova ka ndryshon çdo ditë. Ju siguroj, nuk është kjo një Kosovë që Kosova jetë shpejt. Po, më lejoni të kujtoj deklaratën e presidentit Vučić dje mos gaboj që tha që edhe po të ngrisni nuk e njoh Kosovën. Ja, ju tha këtyre opozitës vete një retorikë e mbrëmshme opozitare, po mediat tona po e marrin si presidenti Vučić është i vetëdijshëm që fati i Serbisë matutje do të varet nga guximi i udhëheqësve serb, i tij apo i dikujt tjetër me njoft Kosovën. Pra besoj që nuk është ka qenë Ajo është pengi yni, nuk jem ne pengi tyre. Ajo është pengi yni. Serbia është pengi yni. S'mund të avancon më drejt BE-s, s'mund mbyll kapitujt, po humb miliona, deri tani kemi humb vetëm ne. Për shembull, ne nuk kemi pas tyrat tona nga transmisioni i lartë. Do një ka marrë Serbia. Ne nuk kemi pas tyrat tona nga hapësira lartë ajrore, nga hapësira ulët ajrore. Ne nuk kemi pas tyrat tona nga prefiksi për telefoni, nga frekuencat, nga plot tema. Serbia ka marrë gjithë këto pare tonat. Qindra milion, miliarda në 20 vjetë. Hera pa në historinë e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, që edhe Serbia humbë. Edhe fito Kosova realisht. 70 milion, 60-70 thonë muj, po janë shumë ma shumë se ashtu ka qenë. Prodhimi ka fillu me u rritë në Kosovë, vetëbesimin e ekonominë tonë po, partneriteti me tjerë. Nëse Serbia tani do të llogarit kohën, sa muj përret pa e njoftë Kosovën. Deri tani na ka kushtu vetëm ne financiarisht kjo kohë. Me taksën i kushton atyre. Deri tani na ka kushtu vetëm ne politikisht, se mos njohja nga 5 që ABE-s na ka mbajtur si status quo. Tani i kushton atyre, se kapitulli 35 nuk mbyllet. Nuk pranon BE-ja, vend, antarët BE-s me një konflikt hafër. Pse po panikojmë na tash ti? Çka na gjet ne që po panikojmë? Qetësi.
Ti kryjmë punë tona, ta konsolidojmë veten, ti respektojmë shefët e Kosovës, ndërtojmë rendelisht, luftojmë korrupsionin, luftojmë problemet e brendshme që i kemë, ta konsolidojmë ekonominë tonë, ka me të lutë, ka me të kërkua, po në të ulem për njoje, se s'ka ka shkan, nuk ka ku me shku pat njoftë. Në Shqipëri, por edhe në Kosovë, është gjithmonë kjo teza që në 3 komunat në veri të Kosovës, policia e Kosovës nuk hyn dot. Dhe nuk shtrin. Kush ka thonë kështu? Jo, është një tezë që qarkullon, nuk është më ka thonë kush. Kush e ka qarkulluar këtë tezë? Qarkullon në media, qarkullon. E dikush, ata që kanë ndesh me nda Kosovë. A don me të kallëzu që çdo pllom të Kosovës, policia jonë e kontrollon. Çdo pllom, si në veri, si në jug, si çdo kund. Pyete Rashid Çalën, të merr me makinë çon veri, në cilën do të çep veriu. Kjo është ata që kanë ndesh me bind popullin e Kosovës me dhon veriun. Kjo është ajo që flasun. Kjo është pra për çin kam dalë kundër. Mu kanë thonë në studio televizion në Shqipëri, po ti ç'keti atje? Kur ka qenë? Kam vetë atje. Kur ka qenë hera fundit që. Çdo ditë sot shkoj, 3 herë në ditë më shku. 3 herë gjithë ditën e gatash policia jon, janë kufitarët, janë gjyqtarët, janë gjithë. Nuk është vërtet ashtu. Ne nuk as sa kontrollon Shqipëria çdo pjesë të vetën, po as kontrollojmë ne veriu. Kjo është bërë me qëllim, kjo teori e këtij. Ne nuk mujmë me i bind shefët e Kosovës me gnu kangat e Mjasharit, ose me qitë qelezhën e varë, që janë shefë e flasin serbisht, edhe unë e respektoj, edhe janë ortodoks, edhe i kanë festat ndryshe e tjera, edhe ne i respektojme, unë jam në rregull me to, po janë në këtë vend. Edhe këta e thamë unë, këta po ja shpjegoj unë juve. Jo kuptoj, po një bashkim të mundshëm. Pse bëhen zgjedhjet e Kosovës në veri? Pse kandidojnë shef për kryetar të komunave në veri? Zgjedhjet shpallura nga Kosova. Pyeti ata që thonë kështu. Me që qenë ka ashtu. Jo, ju thash është një tezë që qarkullon. Është një tezë e atyre që e pareve që kanë hy me nda Kosovën. Kjo është teza. Kanë hy pare, o lëbu. Nga? O po propagandë, po nga Serbia, nga ata që janë prondarësh, nga ata që kishin pas me marrë zonën më të pasur minerale në botë. E treta është në Evropë. E dyta ose e treta zona më e pasur minerale është po ajo zonë që kanë dashur m'ia dhënë Serbisë. Këta që po e propagandojnë ndarjen. Kanë dashur m'ia dhënë zonën më të pasur me minerale në Evropë. E kuptoni çfarë po flas? Zonën më të pasur me minerale. Jo kuptoj. Po për shef Medveç Bujanovs, e shikoni të mundshëm bashkimin me Kosovën pa lënë veriun. E shikoni si bashkim të mundshëm? Shiqo, nuk janë tema që i trajtojmë pa respekt. Nuk është mirë me lëndu bashkombasit tanë atje. Dy qeverit, Kosovë edhe Shqipëri, kishe me nderu Presheve një herë në bashkuja kanë da 50 mijëra. Kush jem tani që i bashkojmë Presheve? Këta që 2 shtete i kanë da një herë për ta 50 mijëra. Ta nuk bashkojnë Presheve me Medveç Bujanovs. Ky bresh, ja, nuk jemi ai bresh që i bashkojnë. S'mujmë me bashkojnë. Kemi, pse aq jemi? Pse ja u kanë dani herë 50 mijëra? Kaq Shqipëri, Kosovë, për Preshevë kanë dani herë 50 mijëra. Kaq. Kjo është vishtem një folklor, fatkeqësisht, luj me fatkeqësinë e tyre, është keq ashtu. Duhet me pa respekt, duhet me përkrah me mbet në vendbanimet e veta, në shtëpitë e veta, në pronat e veta, mujë me investu më shumë. Si bën Serbia me veri? Mund ta pyes pse nuk ndan Shqipëria, Kosova nga 10 milion. Buxhet për ata vllazën e motra. Mbase nga që si kemi aq. Urrë? Mbase nga që nuk i kemi aq lek, aq euro për t'i dhënë. Po mirë, për punë tjera i kemë, për me marru asfalt i kemë, për punë tjera i kemë, vetëm për ata që kemë. Serbia ndan miliona për shefët e vet në Kosovë. Miliona euro në vit. E tani, këta është keqpërdorim, pra, i çështjes shtyre, për me mujt me kamuflu ndarjen e veriut, është fola ajo, po nuk e merr atë. Serbia ka baza ushtarake atje. Ka tankse, ka artilleri, ka e merr nëse i zoti me luftu, po a jemi zot, ose a jemi gati, ose a dojmë, ose a dojmë me hyrë luftë. Po qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës si ka qenë lidhur me taksën edhe me korrigjimin e kufit? Amerika është një deklaratë vetëm të John Bolton mos gaboj, aleati ma beshnik. Amerika i ka qendruar besnike Kosovës, si qendron edhe sot. Në tërësinë e vet, në tërësinë e asaj kush është, edhe sovrane, edhe në integritet territorial. Vetëm nëse ne shkojmë i thojmë Amerikës, po dojmë një zgjidhje këtu. Atëra ata mundin me shtu. Po ata kanë qenë besnik çështjes së Kosovës. Vazhdojnë me përkrah Kosovën.
Masi mbaj mend që edhe para samitit ju patët një takim gati 2 orë në ambasadën amerikane, para samitit në Berlin. U fol atje për këtë? Ishte takim shumë i mirë, edhe shumë i rëndësishëm, edhe ambasadori zoti Richard Grenell ishte një njeri shumë i rëndësishëm. Realisht biçela ke dobishme me të, se mrite me u sqaru, me u shpjegu, me mjaftueshëm. Një temë realisht që përtej politikës madhe prek qytetarët e Kosovës, liberalizimi i vizave. Kur do ndodhe, kur një qytetar i Republikës Kosovës me pasaport do ipi avionit dhe do udhtoj lirshëm në BE. Kam vetë edhe pak punë, pra vendimi është i marrë, se siç ministri i Brendshëm federal Gjerman, zoti Seehofer, e ka konfirmuar qëndrimin e Gjermanisë të Velin. Ne na ka mungu kjo për me mujt në shtin agent Këshillit të Evropës, se kryesues të BE-s, ata që kanë presidencën, si rasti tashëm i Rumanisë, ma herët Austria, na kanë thonë, pa qëndrim të qartë, të Gjermanisë nuk mujt me shtin agent. Tani Gjermania ka marrë qëndrim, kësaj procesi më veç është në zbatim. Kur ndodh Këshilli i Evropës pra takimi, po shpresoj që po para fundit të vitit gjithçysh po. Nuk besoj që do ndikojë zgjedhjet e Parlamentit Evropian? Jo, nuk ka të bëjë me atë pjesë, ka mbetë si çështje e konfirmuar nga Parlamenti Evropian se 2 herë ka votu. Tash i ka mbetë vetëm Këshillit. Këshilli nuk ndryshon, pasqyret janë vetëm për institucionet e BE-s, po nuk janë për qeveritë nacionale. Qeveritë nacionale janë të njëjtit njerëz që ne i takojmë. Këta kanë rënë dakord me ecë këtë temë. Do të thotë si e shikoni, sepse në këtë moment në Tiranë po mbahet samiti i Brdo-Brionit dhe aty është presidenti Thaçi dhe presidenti Vučić, një takim ky i iniciuar nga presidenti Ilir Meta. Janë produktive realisht dhe duhen këto samite? Kjo është një, ta quaj ashtu, një mënyrë e vazhdimit të proceseve, të quaj ashtu edhe të iniciativave dhe rajonale për integrim BE, edhe ne i mirë presim. Pra, edhe Kosova ka interes me u taku çdo iniciative rajonale, çdo procesi që ndihmon ose lehtëson ose kontribon në integrimin BE. Kuptohet nga njëherë në margjinat e këtyre samiteve, mund të tajtohen edhe tema ndihshme dhe mund të ketë edhe tensione, kuptoj, po i mirë presim këto. Si e marrëdhëniet tuaj me presidentin Ilir Meta pasi në Shqipëri, për të bërë një parantezë, shkruaj kjo ideja që kryeministri Haradinaj është më afër presidentit Ilir Meta dhe presidenti Hashim Thaçi është më afër kryeministrit Edi Rama. Është bërë kjo ndarja dyshe. Unë me thonë dhe unë kam bë kujdes shumë me udhëheqësit shqiptar, që nga koha e hershme prej kur ishte Nano e Berisha, çdo herë kur kam marrë në Shqipëri kam takuar atë që ishte në detyrë, kryetari qeverie edhe kryetarin e opozitës. Me njëherë prapa. Dhe çdo herë ka ditë Nano një herë më thata, dhe të ramush ta jemi në gjitim, thashe të shkosh ta ke salua. Thash po edhe ke salua në këtë zyrë, thash prap do të vi këty, ke zyra tjetër, unë kështu jam si e çdo herë. E vërtet është me presidentin Meta kemi një komunikim shumë më të afërt, edhe e kemi një miqësi më të afërt, por kjo nuk do të thotë që në çdo temë të interesit nacional do të bëjë gjykim veç miqësor. Pra janë disa tema që na duhet bëjmë gjykim bazë të temës. Për shembull, për në Kosovë është një njeri jashtëzakonisht kontrovers, presidenti Dodik, ose kryeminista që ka qenë ai Republikës Srpska. Edhe gati në Kosovë është një imazh shumë i keq. Realisht për i serve, ndër imazhet më të këqija kanë ministri i mbrojtjes Vulin, i Serbisë dhe ky Dodiku. Realisht kjo është e vërteta e pamohueshme këtej. Pra për këtë edhe ju mund ta kritikoni në thonë? Jo, unë nuk kam drejt me kritiku se nëse ka thirrë presidentet edhe ata janë 3 dhe i ka ardhur dhe ai, po është e vërtetë që në Kosovë ka imazh të këtij, mendohet se njeri i Putinit nuk shihet si diçka pozitive për marrëdhëniet në rajone ku diun më gjatë. Po duke këtyre njëjtë pjesa e fillimit e samitit e përplasjeve që ndodhen atje. Realisht, a mendoni që Shqipëria duhet të ndërhyjë kaq shumë në këtë çështjen e taksës të korrigjimit kufive? Unë nuk mendoj që Shqipëria do të më mbet indiferente në çështjet e interesit nacional. As në Kosovë, as kudo që ka çështjet shqiptare. Është me kushtetut që duhet të... Jo, nuk duhet me mbet indiferent. Mirë po, duhet po ashtu me respektue qëndrimet e përfaqësuesve të atij veni. Nëse unë du me mbajt një qëndrim për shqiptar dikon, duhet me pas konsiderat për qëndrimet atyre që janë teren. Kur ishte rasti i taksës, amerikanët, edhe nivellet ndryshme, dhe thanë me pezullu taksën.
unë tash, nuk jam tash për ju dikush, tash po jam ushtari ju. Shënë jam vine e partë frontit për Amerikën, kundër Rusit. Se këtu vija mes Kosovës dhe Serbisë, është vija mes Amerikës edhe NATO-s, edhe Rusit, NATO-s edhe Rusit. Shënë jam në vitë parë, shti e prori, ti po më thu mu dorëzoh të armiku. Shënë me kushtetu të Amerikës, kam dhe me të një. Ka drejt mu interesu, po duhet mu mësu, po ashtu. Me respektu integritetin ati që e mbanë vinë e frontit. Do të thonë nuk më pengon, kur interesimi, çdo bashkon bashkëtim, qoftë pa detyrë zyrtare për çështjet e interesit nacional. Për kundër që e marr pozitiv. Por nëse jam vit frontit, unë e këqyri ka hembaj drejtimin, jo ai që rrin atje lart. Se në rastet caktuar ata nuk po e kuptojnë proceset mirë. Edhe kur thonë se caktuar keni për Edi Ramën? Jo, ka raste kur ata që i bojnë politikat prej malajt nuk e kuptojnë gjendjen reale. Shem nuk mu dikush më falni, qysh mu në dikush në Tiranë me më tregu mu sa e kontrollojnë verë, më falë për ku e ka jetë ati. A mu e në marë me tregu ty si e kontrollon ti nuk po i dhe atë jamën, që është do zonë, por njerës në Shqipëri. Jo bre sa edhe ma mirë së është aty. Ose çka të vynë ty ato kodat. Qysh ku zonë ashtu? S'po më vynë. Po i kam obligim. E si obligim që i kam do t'ja leo brezha. Që dikush mund më hos në ka vyë edhe një tjetër. S'po i qeki me emra, po jo dini sa rajone që kanë qenë 1000 vjetë shqiptarë dhe sot nuk janë më. Pse duhet shqiptarët o e matutje me vazhduat logjik? Pse njëherë nuk ndronë? 2000 vjetë. Me 1000 vjeqarë me ndru. U kry milionumi i dytë, ka fillu i treti. Pse duhet? Edhe këto janë ato që do t'i kuptojnë gjithë, na nuk jetojmë gjithë në parametrat njëjtë. Nuk vim gjithë nga përvoja njëjtë, unë s'kam kryu akademi ose shkollë të arteve. Unë kam kryu një shkollë shumë vështirë jetësore, që fëmijë mu përbalë me mbrojt familjen. Me mbrojt jetën e familjes. E një poshtuesi shumë tegër, jo e keni pa që jemi të të ru milion për neve morë ne. Po ashtu unë sot e kësaj dite, jam çdo dytën ditë në përvetor të masakrave. Dhe të vinë udhëheqësit e Shqipërisë, të tre, edhe presidenti Meta, edhe zoti Ruçi, edhe zoti Rama, dhe të përjetojnë një javë këto masakra. E ti që i kanë zemër, po pastaj, pas një jave, ata kanë veçenë shumë ndryshon. Do ndryshojnë tërësisht mendim. Normal, kur jenë krushe gjithë ditën, i sheh flinë, të i kajt, i sheh nonat, jo dinin krushe kanë vetë një vend pa burra. Sot e kësaj ditë ato gra me speca, me ajvare e bajnë jetën, i shkollojnë fëmijë. Nuk mundesh me thonë mu hekja taksën ati. Çfarë taksën me hekja ati? Që t'ja dhe një. Se që të ka bërë. Kjo është ajo që dëshiroj me shpjegu, do ta kuptojmë. Kur jetin vit parë, kur jenë përballje, lejoja ati ta gjykon gjendjen. Sa është aty? Unë nuk mujë me gjyku gjendjen dikun atje. Në ato tema që përballet Shqipëria, zyrtare, njerëz të juaj që i dinë ato tema, unë si tash me gjyku në ato. Unë i thëmë ndihmon me e kuptu, edhe nëse të vinë me ndihmi jam dhe ta jep. Po nuk duhesh me shku për shembull në kohën kur këtë bota i thëtë Kosovës heke, më ushtu edhe një. Ose pezullo edhe një. Jo, ka drejt. Unë i kisha thënë, për shembull, me pa kryeministrin e Shqipërisë që mbroni qendrën e caktuar. Ju kanë qenë që finish afro. Shumë falni po. Do t'ja respektoni argumentet. Gjë që nuk e bëri kryeministri Edi. Po, është gjyshme me bo. E nështë edhe se ka fort me drejt, po. Çka me bo? Kur do hiqet taksa? Kur tani e Serbia. Kjo është e prerë. Kjo nuk është e prerë, po kjo është e vërteta. Kur tani e Serbia, heket taksa. Në çfarë do ndodhi? Çfarë do bëj Ramush Haradinaj nëse vendoset nga Amerika, ose edhe nga fuqitë e mëdha, një marrëveshje e imponuar prej tyre që parashikon ndryshimin e korrigjimin e kufive. Ne punojmë përpara, që mos me ta propozu kërkush, edhe kështu kem punu dhe i tash, menoj që situata e Mogherinit ka vërtetu që s'mundën kërkush me befashu Kosovën, me marrëveshje jo kushtetuese, që dalin nga ajo që na e kem shpall vetën shtet, edhe që bin konflikt me vendimin e gjykatës ndërkombëtare drejtësisë. Pra kjo pastru për te. Dhe e fundit fare një mesazh për
për klasën politike në Shqipëri? Çfarë duhet të tregojë në këtë situatë kur Kosova është përballë këtij presionit të madh nga gjithë palët për të hequr taksën, për tezat e korrigjimit kufive? Një mesazh juaj për gjithë klasën politike, qoftë president, kryeminist, kryetar kuvendit, por edhe opozitë. Mendoj që është mirë të bëjnë, pra, në fakt nuk them se çdo herë Shqipëria, shumicën e angazhimit Shqipëria ka të mirë për Kosovën, por duhet na besojnë edhe kur mendojnë se e kem gabim ndonjëherë. Siç edhe unë jam kryetar i partisë politike, dhe nuk jam vetëm një ta som kryeminist në bazë të detyrës, edhe unë kam njerëz që më besojnë. Qytetarët e vendit, numri nuk është i pararespektueshëm, duhet besojnë ne, pra duhet bëjnë kujdes kur ne marrim qendrim për çështjet të interesit të Kosovës, duhet bëjnë kujdes gjithë. Është me rëndësi ta kuptojnë se duhet bëjnë kujdes. Kryeminist Haradinaj, faleminderit. Po ashtu.